Se në atë moment që ti kërkojsh falje Zotit, i modhi Allah dhul gjelal këto 5-6 mirësi ti jep. Cilan? O kul të staghfiru rabbekum innehu kane ghafara. Kërkoj falje Zotit, sa jash faljes. Aj ti falë gjunahët, i modhi Allah dhul gjelal. Pa marë parasysh shkallën e gjunahëve. Pa marë parasysh peshen e gjunahëve. Pa marë parasysh sasin e gjunaheve, i madhi Allah Gjeleshanu i falë. Jursila alejkumus sema e midrara, kom e zbri tash bereqet për qilit. Në atë moment që të pendosh, o ajum dit kum bje mual, në atë moment që të pendosh, i madhi Allah Gjeleshanu kom e të ashtu rrispën. O e benim, në atë moment që të pendosh, i madhi Allah kom e të furnizu me e vlat kajrit. O e gjallë kum gjennat, Zoti ka më të abohë gjennetin asip, gjennetin e kësaj botë e mas pari, o e gjallë kumen hara, edhe gjennet edhe mirësi në botën tjetër, në atë moment që ti kërkojsh falje të madhit Allah Gjeleshanu.